Mirëmbrëma për të gjithë shikuesit të cilët në këto momente po na ndjekin përmes rrjetit tokësor dhe atij satelitor të TVM2. Mirë se erdhët edhe në një argument të ri. Në këtë emision debativ edhe sonte do të fokusohemi tek kriza politike në Maqedoni dhe mekanizmat për te kalimin e saj. Tashmë jemi dëshmitar se publikimi i bombave nga ana e liderit të opozitës zotit Zoran Zaev jo vetëm që futi vendin në një krizë të thellë politike, por gjithsesi se prodhoi një kornizë të re ligjore, do thoja për të vënë në binaret e saj funksionimin e shtetit ligjor dhe atë juridik, por gjithsesi të kthej besimin e qytetarëve tek institucionet e vendit. Por sa në fakt e gjithë kjo është e arritshme deri më datë 24 prill, atëherë kur janë të para edhe mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në vitin e ardhshëm. Ekzistojnë shumë dilema në opinion, sepse shumë çështje nga marrëveshja e Prizhinës janë ende në tavolinën e bisedimeve, pra çështja për reformat apo ligji për reformat në media akoma është pezull, ashtu si që është pezull dhe dorëheqja e kryeministrit Gruevski, gjithashtu dhe formimi i qeverisë teknike apo asaj kalimtare, e cila do duhet të siguroj të gjitha parakushtet e duhura të nevojshme që vendi të ketë zgjedhje të lira, korrekte, demokratike dhe kredibile për të gjithë garuesit në garën zgjedhore. Ka dhe dilema të tjera të cilët janë në opinion me atë se kush ngec realizimin e obligimeve të dalë nga marrëveshja e Prizhinës. Çfar flasin paralajmërimet për ardhjen e komisionerit Han dhe tre eurodeputetëve këtu në Maqedoni pas festave të fund vitit? A do thot kjo ofanzive re e Brukselit për trasimin e një rrugë thjesht për të përmbushur ato boshllëqet të cilët ekzistojnë në marrëveshjen e Prizhinës me pikat e reja, apo thjesht hapen rrugët për anulimin e zgjedhjeve të 24 prillit për një datë më të pranueshme? Për të gjitha këto dilema, si dhe shumë çështje të tjera të cilët burojnë nga gjithë kjo krizë, nga situata momentale politike e cila po mbretron në vendin tonë, unë në studio kam nderin që të bashkëbisedoj me mysafirët e mi dhe të juaj gjithsesi, me zotin Naser Zyberi, ekspert juridik, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur, zotin Zyberi. Zotin Emin Azemi, opinionist. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur, zotja Zemi, dhe zotin Albert Hani, analist politik dhe një osimiri rethanave politike në vend. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur edhe ju, zotja Hani. Emisionin do të afiloj me ju, zotja Zyberi. Kemi në vazhdimësi shkeljet afateve në implementimin e marveshjes së Prizhinës. Edhe ato të cilët tashmë kanë kaluar, le themi në aspektin përmbajtësor, ka probleme në realizimin e këtyre pikave, duke filluar nga puna e prokurore speciale, komisioni anketues, ekipimi deri në fund i komisioni shtetëror të zgjedhjeve, më pas edhe aferat të ndryshme të cilët janë aktuale kokve të fundit me letër njoftimet, kështu me radhë, kah po shkon vendi, kah zgjidhja apo nga thellimi i krizës? Procesi politik në Maqedoni padyshim që është i ndërlikuar, supozoj se ai i tillë do të jetë deri në mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, qofshin ato më 24 prill siç është marrëveshja, qoftë në ndonjë afat tjetër që mund të jetë po ashtu i mundshëm. Dhe do të ishte iluzion që ne të presim situata të relaksuara, për të mos thënë edhe idilike, se mund të zgjidhen problemet lehtë. Një mori çështjesh ju i përmendët, të cilat janë indikator i qartë se edhe në të ardhmen do të kemi pra situatë komplikuar dhe delikate. Kretë kjo fletë për pagadishmërinë dhe mungesën e sensit të klasës politike për të implementuar marveshjet të cilat veti nënshkruajnë dhe për të cilat obligohen se do t'i implementojnë. Disa segmentet të cilat u thanë këtu mund ma djetë të i të damtojnë në rëndë procesin politik dhe sidomos atë zgjedhori cili është finalja
supozohet se mund të jetë finalja nga daljes nga kriza, sepse mbetet hapësirë jo e mjaftueshme për të zhvilluar gjitha procedurat e nevojshme për organizim të zgjedhjeve fair, korrekte, demokratike dhe të pranueshme nga gjithë pjesëmarrësit në procesin zgjedhor. Këtu sidomos do të përmendi unë tre çështje të cilat mund të jenë pikë e thyerjes së procesit. Ajo është mos ekipimi i prokurorisë speciale me të gjitha elementet e nevojshme për të dhëgjer një proces hetimor për përmbatjet që dalin nga ligji për prokurorin special, respektivisht nga përgjimet, e cilja prokurori edhe pse deklarativisht merë mbështetje nga gjitha aktorët dhe faktorin ndërkombëtar, në fakt ajo po has në pengesa të përditshme, sepse nuk i mundësohet edhe në kuptimin kadrovik, edhe në kuptimin teknik, edhe në kuptimin organizativ, funksionim normal. Çështja e dytë që mund të jetë problematike dhe e cila po ashtu në një farë mënyre rrezikon procesin, është mos ekipimi dhe mos funksionimi në kapacitetin e duhur të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Komisioni, edhe pse me mbas shumë peripetive u zgjodh, ai ende nuk është ekipuar në kuptimin kadrovik, nuk është furnizuar me teknik të mjaftueshme për kompetencat që janë dhënë në kuptim të azhurnimit të listave zgjedhore dhe ushtrimit në kapacitet të plot të kompetencave që i japën në kuptim të vlerësimit të liçmërisë të disa vendimeve që marrin ministrat e opozitës që janë pjesë e qeverisë aktuale dhe zëvendës ministrat të cilët kanë drejt veto në vendimet të caktuara që marrin ministrat në digasteret e caktuara. Dhe të përfundoj këtë pjesë hyrëse timën, mendoj se finalja se Maqedonia a do të merë rrugën e daljes nga kriza, do të jetë sigurisht mbyllja e kapitullit për mediat dhe reformatimi i qeverisë apo zgjedhja e qeverisë së re pa Gruevskin. Në qoftë se do të ketë shkelje të afateve në këtë drejtim, mendoj se do të vehet në rrezik potencial procesi zgjedhor, siç thash edhe më parë, që supozohet të jetë finale për dalje nga kriza. Zoti Azemi, çfarë mendoni ju? Jemi të shku drejt zgjidhjes apo komplikimit të krizës, fillimit të krizës? Po nëse nisemi nga ajo se si ka fillu kriza, mendoj se ka shumë elemente që ajo krizë të shturët, mendoj të bje në binar normal, por në anën tjetër shofim në dy tabore shumë argumente pro dhe kunder njënit apo tjetrit problem, si që është prokuroria speciale, si që është çështja e zgjedhjes ose kompetencave të ministrave, ja dhe lista e zgjedhore, dhe ajo në fond që është ende pa përfunduar çështja e medjave. Dhe unë mendoj se këtu, si edhe herave tjera, si kur luhet një kartë blerjes kohës për njëna apo pala tjetër dhe e mira e ketë kësa ajo se këtu ka ndodhë një kontest i madhë politik nga anë e opozites, që mendoj se demokraci është ajo që do duhet ndodhë, por tani ka fundi nuk shofë në një gadishmëri të madhë të asaj opozite, konkretisht lëse dhe mësë në kryu me Zotin Zaeva, ka disa argumente tia, por nuk janë shumë bindëse, jasë këtët fundit që lidheshin me këto lëndët për aferin e përgjimeve, dhe ajtë dhe duhej të jetë të i pri procesit që të ja hargjoj, apo të ja, si temi, të ja azgjësoj argumentet kunder pushtetit, gjithësisht Gruevskit, për asyse ajtë sikur është fut me një farloj konfuzitetit cilin
në kauzën dhe në shpjegimin e tyre ndoshta ka argumente, por për opinionin publik nuk ka. E para dhe e dyta që dua ta them këtë pjesë është se edhe partitë maqedone, sidomos to shqiptare, do duhej në këtë drejtim të jenë të vëmendshme, sepse Maqedonia nuk është ishull, nuk është një, të themi, një pjesë e ndarë nga konteksti i zhvillimeve rajonale dhe botërore, dhe kam frikën që shumë zhvillime të rajonit dhe të botës mund të dëmtojnë procesin e filluar këtu, dhe duhet gjithsesi zgjedhjet mbahen në fatin e paraparë me 24 prill. Zoti Hani, zoti Emini, paraprakisht tha se kemi të bëjmë me blerje kohe. Kush humb dhe kush fiton në këtë drejtim? Nëse është në pyetje interesi i shtetëror, ashtu siç thanë të gjithë nënshkruesit, palët nënshkruese të kësaj marrëveshje të garantuar edhe ndërkombëtarisht, atëherë pse kemi shkelje afatësh? Pjesërisht pajtohem me këtë tezë, po së pari do të kisha dash të thonë diçka lidhur me krizën në të cilën besoj se jemi thelluar si shtet shumë. Kriza në cilën ndodhet Maqedonia në moment është krizë serioze, e cila balafaqohet me jo seriozitet në mekanizmat të cilët mundohemi t'i përdorim që ta zgjedhim. Është krizë shumë serioze dhe besoj se vjen nga një kulturë të cilën e kemi krijuar që moti, kulturë e cila thotë se në qofë se ne nuk të sëmuremi, atër nuk do të shkojmë të mjekohemi. Në qofë se analizojmë ndryshime sociale cilët ka ndodhë në këtë shtetë, do të shohim se gjithë ndryshimet e mëdha sociale ndodhin në momente krize. Qoftë ajo të jetë, për shembull, formimi i PPD-s ose formimi i PDSH-s ose gjithë partive politike. Gjithë kanë prit një moment krize. Për mua kjo tregon shumë. Tregon se si ne e trajtojmë të kalurën, po edhe si e trajtojmë të tanishmen. Friksohem se i gjithë procesi cili është krijuar lidhur dhe me marrëveshjen e Prishtinës krijohet vetëm për një farë lloj formaliteti për sy e faqe që tregohet se këtu ka qasje të mirëfillt ndaj krizave. Por për fat të keq janë përdorur edhe mekanizmat që nuk pajtohen me në shtetet moderne ose në shtetet më demokratike. Marrëveshja e Prishtinës thjesht ka pas pika të cilët në përmbajtje kanë qenë shumë të vështira për të negociuar. Kanë qenë shumë të vështira për bisedë, sidomos të gjenë mekanizma interesante dhe kreative të cilët do të jenë më afatgjate. Dhe normalisht nëse ne ballafaqohemi me kështu procesi të vështirë, të papregaditur për dialog, të papregaditur për të ardhur në zgjidhje kreative, besoj se mund të krijojmë parakushte që më tutje të kemi më tepër probleme se sa të zgjedhim tani problemet që i kemi në moment. Thjesht politika sot besoj se duhet ta ndryshoj kursin jo vetëm nga etnocentrizmi ose nacionalizmi romantik i cili është shitur gjatë kohë, ta ndryshoj kursin në ndryshime sociale të cilët kanë benefit vetë popullata. Sa i përket blerjes të kohës, besoj se koha më veç është blerë me vetë marrëveshjen e Prishtinës, meqense marrëveshja erdhi si pasojë e bombave, si pasojë e përgjimeve dhe besoj se u gjet një modus që të blehet kohë për Po me gjithë ato, pavarësisht asaj, ishin të parashikueshme të gjithë këto momente që do t'i kalojmë deri më tani, ishin të parashikueshme shkelja afateve, zoti Ziberi? Po, supozoj se faktori ndërkombëtar si lehtësues i procesit ka supozuar se mund të ketë pengesa në procesin e implementimit. Ndoshta jo në këtë formë të vrasht, si që po ndodhë aktualisht, që shfaqë nevojën e ardhjes së kopaskoshme të komisarit Han, të intervenimeve të ndryshme dhe rekomandimeve, si që ishtë paradimi i korit diplomatik para qeveris, si që janë këto mesaje që vinë kombas kohë,
prej Bruxellit, prej Washingtonit, se qëndrojnë fort pas procesit, se mbështetin ndërmjetësuesin Van Hoyte, se qëndrojnë pas komisarit lartë etjere etjere. Kretë këto tregojnë pra se faktorin ndërkomtar, edhe pse ka supozu se do të ketë dëntët pengesa, ndoshta ka pricot politike të aktorve në proces janë më të mëdhaja se sa mund të tolerohet në një proces negocius dhe dialog i cili ndot në Republikën e Macedonisë. Se i përket të asaj se a mund të ketë dikush benefit në shtyrje në afateve, pa dishim që ka dhe kalkulon dikush në luetjen e kësaj letre, për ndryshe nuk do të ndodhin gjitha këto mosmarrveshje, sepse si është mundur që për çështje të theksuara krize me një ardhje të komisarit Han gjendet zgjidhje, u caktu emri i prokurores përgjithshme, u gjet zgjidhja për ligjin për prokurorin special, dhe shumë momente të këtilla, do të thotë, kur vehen në pozicion të presionit, ata lëshojnë pe, por kuptohet që bëjnë përpjekje deri në maksimum që ki proces të gjvendosët në kuptimin që mos të përmbushen obligimet e mara, ndërsa në anën tjetër të afro data e mbajtjes së zgjedhjeve. Kjo dhe cila ndikon, është ideja të mbajnë zgjedhjet dhe mos të pranohen nga të gjitha palët garuese. Kjo ndikon që pra pushteti aktual të mbajnë në kontroll mediat të cilat i kontrollon, të mos ngrihen procese hetuesie dhe eventualisht akt akuza ndaj personave të involvuar në proces, sepse kjo do të dëmton të imazhin politik të VMRO dhe PMNE-së në mënyrë të drejtë për drejtë, dhe të mos arrihet deri te pastrimi listës zgjedhore dhe të ketë mundësi dhe hapësirë për keq përdorim të sërishëm të votuesve fiktiv në procesin zgjedhor si ka pas në cikluset e kaluara. Këto pra janë benefitet me të cilat supozohet apo kalkulohet që të shkohet edhe në zgjedhje të ashme. A do të lejohet ky proces përsëri, si që thatë ju, që të mbahet në kushtet këtila dhe pastaj të kontestohet, është çështje e cila ndoshta është herët për të thonë, sepse unë jam thellë i bindur që faktori ndërkombëtar nuk do të lejoj edhe një proces të manipuluar zgjedhor, nuk do të lejoj faktori ndërkombëtar që në Maqedoni, në vend që të dilet nga kriza me zgjedhjet, të hyhet një krizë edhe më të thellë, dhe në këtë mënyrë Maqedonia të mbetet një pikë e zezë në këtë region dhe të paraqet rrezik potencial për jo vetëm politik, por edhe të sigurisë, sepse u tregun të kaluarën se ngjarjet të Kumanovës dhe disa aktivitetet të Ministrisë të Punëve të Brendshme mund ta rrezikojnë stabilitetin jo vetëm Maqedonisë, edhe regionit. Nëse kësaj shtohet edhe kriza e refugjatëve, e cila mund të merë performanca të destabilizimit politik dhe të sigurisë, atër besoj që faktori ndërkombëtar do t'i ketë gjitha këto parasysh dhe nuk do të lejoj një komoditet të këtillë të aktorëve politik të sillen në mënyrë të papërgjeshme në këtë proces kaq të rëndësishëm. Zoti Azemi, mendoni ju që faktori ndërkombëtar ka bërë lëshime sa i përket formulimit të marrëveshjes së Prizhinës me pikat e nevojshme, duke mos e marrë parasysh faktin se kemi me një kulturë të politikëbërjes në Maqedoni që është e tillë, që mund edhe të shkilet afati asaj që vetë janë në shkrues të kësaj marrëveshje. Dhe tani pikrisht kjo është arsye që komisioneri Han vjen, që në fakt formohet ndoshta edhe Prizhina 2, pse jo? Po nëse, ne pak a shumë e dim stilin e bashkëpunimit të faktorëve politik në Ballkan me bashkësinë ndërkombëtare dhe gjithmonë është ky stil, më thonë i tërhjekjes dhe i jo dhe në fond të zgjidhjes problemeve, por në fond gjithmonë është faktorin ndërkombëtar ai që e pret, si themi. Maqedonia megjithatë ndodhet në një fazë shumë specifike të zhvillimit të saj, ky pas parasysh se prej kësaj marrëveshje, si përse ne po flasim, varen edhe 2-3 procese tjera, si që është emri, zgjidhja e emrit, çështja e emrit është antrasimi në NATO dhe në BE. Pra,
deshtëm s'deshtëm, jo vetëm për shkak të rrethanave të brendshme politike, por Maqedonisi duhet t'i përmbush edhe këto detyrime për shkak të këtyre proceseve pa të cilat ajo nuk mundet ta përmbyllë këtë fazë zhvillimit, siç disa shtete në rajon veç kanë ecë përpara, siç është Serbia, për shembull, ja tani edhe Malezinë me NATO-n. Dhe unë mendoj se për gjitha këto reforma ka të shumë proklamuara, nuk ka shumë kohë për hirë të vërtetës, prej tash deri në zgjedhje, dhe ajo që është më e rëndësishme, si që edhe pothuat tani, është të përgatitet një teren, një atmosferë që Maqedonia të ketë s'paku zgjedhje të ndeshme. Ajo që është më e rëndësishme është çështja e listave, domethënë, dhe kjo qeveria që del tani teknike, si që po i thonë, ajo të punon në drejtim që vërtet... Të përgatis terenin. Po, të përgatis terenin dhe Maqedonia të bëjë një kthes të madhe, një ndryshim të madhe me këto zgjedhje, në mënyrë që ajo tjetë një antare deri nesërë për proces të integrimit bashkimin Evropian në NATO e këto proceset tjera, sepse dihet që zgjedhje e problematizuara, të kriminalizuara, prodhojnë pastaj edhe pushtete jo qëndrueshme siç edhe i kemi pa deri më tani. Prandaj unë mendoj se koha është më shkurt dhe edhe ardhja e këtyre lehtësuesve ndërkombëtarë ne shon në funksion të përshpejtimit të këtij procesi që zgjedhet spaku afati zgjedhjeve të mos shtynë sepse pastaj mund të ketë edhe pasoja tjera për vetë shtetin. Do të thotë, sipas jush duhet të kemi zgjedhje më 24 prill. Po duhet, për arsye se tani janë këto dy opsione, dy palë. Është një palë që si duket i konvenon pak shtyrja zgjedhjeve. Është një palë që mendon se duhet mbahen zgjedhjet. Mirë, po edhe pala tjetër edhe një herë edhe pa argumentet duhet t'i vënë në funksion të mbajtjes zgjedhjeve sepse nëse dikush thotë që duhet shtyhen zgjedhjet, atëherë duhet të ketë vërtet arsye të mëdha. Për shembull, nëse LSDM-ja mendon se ja, siç u përmendën ato problemet me ato sigurinë e materialeve për gjuhës, provat materiale, dhe unë nuk di sa kohë do të duhet Maqedonisë të siguron atë, do të thonë atë siguri, dhe ajo mund të zgjidhet, pra nuk është një problem, ajo është një problem teknik. E tani, çdo forcë politike ndoshta luan në atë kartën e rejtingut. Rejtingut që për hir të vërtetës është pak a shumë ka dallime bukur të mëdha tani për tani. Por kjo është një çështje tjetër për cilën me siguri kërkon një debat tjetër. Zotë Jani, çfarë mendoni ju? Duhet të kemi zgjedhje me 24 prill? Besoj se duhet të kemi zgjedhje në 24 prill, jo vetëm për faktorin ndërkombëtar, që ti mbushim epshet e faktorin ndërkombëtar, po më tepër do të jetë për ne, meqense përmbushja e provizioneve të marrëveshjes së përgjithshme do të thotë se jemi të gatshëm ose jemi të pjekur të sillim vendime të mira për demokracinë të re në Maqedoni. Sa i përket komunitetit ndërkombëtar, politikanët tonë përre kam pas, që nga tranzicioni, kam pas nevoj për ndihmë nga Unioni Europian dhe Amerika, posa qërish në momente kër është dasht të sjelen vendime të guximshme. Ashtu ka qënë edhe këj procesi i fundit. Vendime të guximshme janë të nevojshme në ko krize, me qenë se nënkuptojnë edhe marjet e përgjithsis më të madhe për në të ardhmen. Për fat të keshë, dherë më tani, eksperienca tregon se politikanët nuk kanë dëshirë të marrin këtë legitimitet, këtë përgjegjësi të madhe për në të ardhmen, prandaj kanë kërkuar përherë ndihmë nga ndërkombëtarët. Nga jashtë mund të duket sikur ka shumë presion, po nga brenda unë besoj dhe jam thelli bindur se politikanët vetë e kërkojnë atë presion që të japin legitimitet vendimeve të guximshme të cilët mund të nënkuptojnë edhe kupje të votave. Kështu, duke i marrë parasysh këta rrethana, besoj se zgjedhjet, si thaj zotë Jazemi, në 24 prill do në mbahen, është e mundur të mbahen normalisht, me qenë se kanë interes, do të kenë interes të gjithë partit politike të tregojnë se janë të pjekur për dialog, janë të pjekur për një të ardhur më të mirë të këti shteti.
thjesht duke ju përmbajtur asaj që janë që kanë premtuar gjatë negociatave për marrëveshjen e përgjinës. Shumë dështime ka pas, shumë anulime të afateve dhe nëse atyre dështimeve ushtohet edhe një dështim I këtill, jo vetëm që do të nënkuptoj se nuk jemi të mitur në politik, po do të nënkuptoj se do të lejojmë të krijojmë parakushte për krimi dhe të lulëzoj krimi dhe korrupsioni, me qenë se ato janë elementet cilët lulëzojnë në kriza, në qëfëse ne lejojmë që kriza të thelohet edhe më tej dhe lejojmë që kriza të marrë për masa dhune, atëherë besoj se thjesht ne nuk kemi kapacitet të ballafaqohemi në mënyrë kreative me diçka shumë serioze. Po. Ka përplasje e kohëve të fundit mes partive politike, sidomos në blokun politik Maqedonas dhe faji gjithmonë në fund të mbetet jetim. Pra, LSDM-ja thot pa u përmbushur të gjitha kritere që kërkohen në marrëveshjen e përgjinës, nuk mund të mbahen zgjedhje në 24 prill. Ato mund të mbahen, por pa opozitën Maqedonase. Në ndërkohë, partitë politike në pushtet e thonë të kundërtën që marrëveshja po implementohet, ndoshta në hapa më të nga dalta, me gjitha to ajo po implementohet. Qëfar në fakt ndodhë në realitet? Pyetjes se a duhet ketë me 24 prill zgjedhje, gjdo kush në Maqedoni duhet t'i përgjigjet me po. Por asaj poje duhet t'i vehet edhe arsyetimi I nevojshëm. Caktimi I zgjedhjeve të parakoshme në Maqedoni është vënë si mundësi për dalje nga kriza. Mundësia për dalje nga kriza, zgjedhjet nuk e sjellin me automatizëm. Zgjedhjet do të ta nxjerrin Maqedoninë nga kriza, nëse ato zgjedhje do të jenë pra fair, korrekte, të ndershme, të pranueshme, demokratike në kuadër të standardeve të OSBE Odihrit. Dhe për të arritë këtë qëllim janë përcaktuar gjitha këto elemente të marrëveshjes, ndër tjera, pra ndryshimi në kodin zgjedhor, formimi një komisioni shtetëror zgjedhor me një strukturë tjetër dhe ekipim tjetër, pastrimi I listave zgjedhore, respektivisht eliminimi I votuesve fiktiv. Ato janë të gjitha pika, zoti Ziberi, po sa mund të realizohet deri më datë 24 prill? Dakor, po prandaj po themun që të ketë zgjedhje me 24 prill, nën kupton, supozon që t'jen kryrë gjitha këto obligime, sepse nëse meret marveshja, ju do të shifni se qështja e medjave, pak ose media, është dashtë të zgjidhet më 6 tetor. Sot jemi aktualisht në prak të hyrjes në vitin 2016, ne ende nuk e kemi të mbyllur këte kapitull. Ka pas prolongim të gjitha afateve për zgjedhjen e prokurorit, të sjelljes së ligjit, të ekipimit të saj, të zgjedhjes së Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Pra, gjitha afatet janë shkelur. Dhe prej këtu buron e drejta legjitime e opozitës që thotë se janë prolongu afatet. Nuk mund të kemi në zgjedhje me 24 prill, ndërsa obligimet nga marrëveshja e Ohrit të prolongohen me muaj të tërë. Atëherë, sipas jush, kur do të kishte qenë koha adekuate për të pasur zgjedhje? Jo, unë nuk merrem me atë çështje sa do të shtyhen zgjedhjet apo jo. Po unë them se për të pasur zgjedhjet korrekte, të pranueshme në kufit e kriteriumeve të OSBE Odihrit, gjitha këto çështje është dashtë të implementohen dhe të plotësohen në fatin e paraparë. Klasa politike në Maqedoni, edhe pozita edhe opozita, kanë tregu se nuk kanë sens për të kriju kushtet atila të cilat do të garantojnë një proces të ndershëm zgjedhor. Dhe për këtu lindë dyshimi tani se a thua të zgjedhje në qëfëse mban me 24 prit, vërtet do t'jen të standardit që pret bashkëtia ndërkombëtare dhe qytetarët e Republikës Maqedonisë, apo do të kemi edhe një farë zgjedhore në të cilën një strukturë politike do të legjitimohet, qoftë edhe të ndrohet pushteti, ja të vilë opozita në pushtet, qofse ajo vjen në mënyrë jo legjitime, duke dhunuar vullnetin e qytetarëve,
duke mos respektuar standardet për zgjidhje ferde demokratike, atër ne nuk kemi bërë asgjë, sepse kemi ndru dhe ndryshu një strukturë qeverise me një strukturë tjetër në mënyrë të njëjtë, do të thotë duke shkel mbi rënd mbi rregullat zgjedhore, dhe në këtë mënyrë, siç u tha pak më herët nga Emini, kemi do të prodhojmë institucione jo kredibile, do të prodhojmë pushtet garnitur qeverise e cila nuk e gëzon legitimitetin e qytetarëve dhe ajo nuk mund ta ketë autoritetin e ushtrimit të pushtetit. Dhe në këtë mënyrë, pastaj në mënyrë vargore, na paraqitën problemet e tjera në kuptimin për të arruajtur pushtetin, fillojnë tendencat për të kontrollu sistemin gjyqësor, për të kontrollu mediat, për të bë presion mbi administratën shtetërore, mbi sektorin civil, vetëm e vetëm për të mbetë në pushtet. Pushteti cili vjen në mënyrë legjitime në pozitë, nuk ka nevojë që të ushtroj kështu ndikim në jetën shoqërore politike të një vendi, sepse ai ka mbështetjen e qytetarëve. Kur ai pushtet e humb mbështetjen e qytetarëve, ai atëherë është i prirur që të përdor këto instrumente për ta mbajtur situatën në kontroll dhe për të qeverisur një kohë sa më të gjatë. Maqedonia tash është më në një situatë të kthesës. Dhe 24 prilli është shansi historik që Maqedonia definitivisht ta braktis praktikën e zgjedhjeve të bastarduara të cilat prej pavarësisë së saj çdo herë kanë qenë në një formë ose tjetër më pak ose më shumë të cenuara në standardet e një procesi demokratik dhe të lirshëm dhe të ndershëm. Në qofë se Maqedonia e lëshon edhe këtë shansë, do të thotë, që nuk do të kryej një proces zgjedhor të këtyre standardeve, atëherë ajo do të vazhdoj me praktikën e drejtanishme dhe gjasat për një Maqedoni të antarësuar në Unionin Evropian, në NATO, me proces politik stabil, me perspektiva europiane, janë vërtet shumë të vogla, për mos thonë hapet shansa për hyrje në një spirale krizet edhe më të. Sa i përket punës të prokurore speciale, dhe edhe këtu kemi përplasje në bloqet Maqedonas të kuptohet, përderi sa lideri opozitës kërkon kushte për të punuar prokuroria speciale dhe ekipimin e njerëzve të cilët ajo asaj nevojitën pra rreth 140 më duket janë, që duhet ajo të funksionoj, ai nuk i jep materialet e përgjuara. Në ndërkohë, VMRO DPMN thot se kushtet i ka dhe lideri i LSDM-s i ka faqe që nuk ja dorëzon materialet e përgjuara. Tani këtu cila është e vërteta? Nëse ne nëse hym tash në se kemi të bëjmë me procese të cilat kanë interes sidomos për opinionin shqiptar, është rasti Mostra, është Sopoti dhe ka sigurisht edhe shumë raste. Unë mendoj se ka diçka jashtë këtij konfrontimi, i cili është publik, por unë shoh në rrugozin e këtij konfrontimi shoh edhe prirje tjera, sepse nuk mund të jenë këto arsyet kryesore për të mos funksionu një institucion aqë me rëndësi si që është prokuroria speciale. Pra, edhe argumenti i opozitës apo i Zaevit nuk është deri në fund i shëndrushëm, por edhe argumenti i pushtetit, i partisë Maqedonën pushtet, se qenë kanë plëtsut gjitha kushtet, mendoj se nuk është deri në fund e qartë. Duke lexu prapa vinë, ne që jemi marrë një kohë gjatë me gazetari, ndoshta edhe jemi bërë pak si avokat të nëntekstëve të kuedion, dhe ne shofim diçka, mendojon në një prirje që këta nuk e thuan. Dhe ja që një është mendimi im, se LSDM deri më tani si parti opozitare është akuzuse në e konteston pushtetin, e konteston VMRO-n me propagandë, me konferenca për shtyp, por jo me ndonjë platformë konkrete. Pra, ky ka qenë argumenti, ka qenë ajo, po thonë, akuza kryesore e shtypit dhe e partisë Maqedonin pushtet.
që mund të ketë diçka të vërtetë këtu. Dhe tani, sidomos, kjo është bindje për shtypja ime, nuk është bindje, ajo që ne po dyshojmë se ka arsye për të shtyrë zgjedhjet, më thonë, edhe ku merret edhe pretekste edhe prokuroria speciale, është se LSDM-ja tani ka fillu mirë të luajnë rolin e vetë në kuadrë të pushtetit të pjesëshëm që ju ka dhënë. Ne po e shohim për shembull Ministrinë e Brendshme se si po funksionon, zbulimi 2-3 rasteve, 2-3 aferave, dhe tani edhe formimi i qeverisë teknike ku për hir të asaj që ne e dim se VMRO-ja dhe kryeministri se si ka vepru, ka pas një monopol të total në pushtet dhe pushtetin mbi mediat, dhe tani e shohim se edhe pse nuk kemi ligj për media, mendoj ende nuk është bërë reforma e duhur, prap është vendosur një farendi në çështjen e reklamimit, pra prej disa ditëve këto në kanalet komerciale pra nuk do të ketë mundësi të reklamohen politikisht, por vetëm në servisin publike. Pra, përshtypja ime është se LSDM-s do t'i duhet një kohë dhe pak më e gjatë funksionojnë institucionalisht që ta demaskon VMRO-n, sepse vetëm në atë mënyrë ajo mund ta bindë opinionin publik se ja një pushtet, ja se si ka mund të veprojnë. Ne kemi pas rasti me Ministrinë e Brendshme, me Ministrinë e Bujqësisë, me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, pra 2-3 ministri kur ata u futën nga brenda. Dhe tani ata mund të mendojnë se nuk i mjaftojnë të 3 muaj deri në zgjedhje, do t'i duhen edhe pak kohë pra. Dhe tani do të gjejnë edhe një pretekst, pra se jo është çështje prokurisë, çështje gjithmonë dikujt do t'i mungojë diçka. Anketues, pra jam i prirur të shoh arsye tjera, pra jo këto që po i nxjerrin tani për tani. Po, krahas kësaj kohëve të fundit, kur në teren ka një situatë të tensionuar dhe duhet të merren ca përgjegjësi, lind një aferë. Afera e fundit ishte me letër njoftimet. Dhe tani edhe këtu kemi përplasje të dy bloqeve. Në flas për bloqet Maqedonasë gjithmonë. Dhe përderisa LSDM akuzon VMRO DPMN-n se ajo është regjisore e këtij rasti, VMRO-ja thotë se ky është prodhim i LSDM-s. Dhe tani këtu kemi shumë gjëra të paqarta pra. Në aspektin juridik, sidomos ju, zoti Zyberi, mund të komentoni apo të jepni opinionin tuaj rreth kësaj, kur kemi, le të themi, një set të pasqyrave të thyra dhe asgjë nuk shifet e kristalt. Si do zgjidhet kjo në aspektin juridik, aq më tepër që kemi përplasje në bllokun politik Maqedonas, ndërsa fabrika e letërnjoftimeve del në një lagje shqiptare dhe fabrikuesit janë shqiptarë. Kjo është një etiketim i keq për të gjithë ne si shqiptarë, pavarësisht interesave financiare të dikujt, le të themi. Unë jam me i prirur të mendoj se kjo është një skenim, me qëllim që të hudhët faj atje ku realisht nuk ekziston. Se mund të ketë ashtu raste, ne përvoja në fletë mjaftë dhe shpesher për fatë keqë keq përdorën struktura edhe brenda shqiptarve. Ju kujtohë në rastet të dëshmive të rejshme për rastin e Sopotit, të cilat u imponun me dhunë. Tani dalin edhe dëshmi tjera, ku shihet se janë keq përdorë persona, shpesher të prirë me dosje kriminale, shpesher të detiruar të japin dëshmi të rejshme e kështu me radhë. Kështu që se i përket çështjes aferave rreth letrave të njoftimit, është herët për të dhënë ndonjë konkluz se çka është e vërteta, ndërsa se si do të zgjidhet, ajo dihet që do të zgjidhet përmes një procesi gjyqësor, padyshim sepse akti i krijimit të letërnjoftimeve me identitet të rrëshme është vepër e rënd penale e sankcionuar me kodin penal të Republikës Maqedonisë. Në që fëse ato letërnjoftime pastaj janë keq përdorë në proceset zgjedhore, është po ashtu vepër penale të cilën e sankcionon edhe kodi zgjedhor edhe kodi penal. Dhe dihet që përgjegjësi do të jepet dhe llogari do të jepet. Dhe ti kthem vetëm
shkurt pyetjes që e parashtu para prakisht se janë krijuar kushtet që të dorëzojnë gjitha materialet dhe kjo konkurencë mes VMR-s dhe LSDM-s rreth ides se mund të procesuohen lëndët dhe të dorëzojnë apo jo. Unë jam i prirë t'i besoj Ministrit Drejtësis, i cili mbrëmë nëse nuk gaboj në një emision në televizionin Alsat, vetë dëshmoj se derim tani ai si resor i obliguar me ligj nuk ka arrit që t'ja krijoj kushtet e nevojshme dhe të mjaftueshme prokurorës speciale. Si pasoj e disa procedurave të cilat ligjërisht duhet të respektohen, si pasoj e afateve të shkurta të parapara të cilat nuk kanë mund që t'i supozojnë, por si do që t'jetë, pa marë parasysh arsyen, është fakt se prokurorja speciale nuk funksionon asë në kapacitetin kadrovik me ekip të mjaftueshëm, asë në kapacitetin hapsinor, sepse ende nuk është vendosur në objektin i cili parashihet që të jetë objekt i përhershëm i ushtrimit të funksionit të saj. Edhe në fund fundit, unë mendoj se nuk është detyrë as e VMR-s, as e LSDM-s të japin vlerësim se a janë kriju kushtet që procesit filloje dhe të dorëzohen të gjitha materialet e përgjuara. A duhet të thotë vetë prokurorja? E ka thënë? E ka thënë dhe në kuptim të deklaratës së saj, se sa janë ekipu prokurorët dhe ndimësit e saj, sa janë ekipu ambientet hapsinore në të cilat do të zhvilloj veprimtarinë e saj, na drejtim duhet edhe të merret përgjigje për këtë dhe të jepet vlerësimi, sepse pozicionet VMR-s së më janë diametralisht të kundërta dhe çdo herë do të gjenden argumente pro dhe kundër në favor të tezës e cila u shkon në dobi të tyre. Po. Zoti Hani, çfarë mendoni ju? Mendoj se pikë së pari këtu flitet rreth pozitës së prokurores speciale dhe statusit ose pozitës saj në sistemin politik në Maqedoni. Besoj se nuk është definuar ende ashtu siç duhet pozita e saj në sistemin politik, me dhe prandaj nuk ka dhe shumë besim te politikë bërësit. Por, personalisht nuk mund të hyjë në thelb, do me thënë në përmbajtjen e rastit me letër njoftimet, por do të kisha thënë se është një fushë mirë, fushë shumë e mirë për prokuroren, një fushë me cilën ajo mund të anisë luftën kundër korrupcionit dhe krimit. Nuk është fushë e letë, me qenë se marveshja që është bërë ka karakter të përkohshëm, me zgjedhje të përkohshme. Unë jam i bindur se do të ketë nevojë edhe më të tjetë të bisedojmë për shumë gjëja tjera, të gjejmë zgjedhje tjera, po kur flitet për prokuroren speciale, kur flitet për ato rastet të cilët janë lidhur me bombat, nuk mund të flitet për një afat ose një kornis kohore e caktuar para prakisht, që nënkupton se unë nuk mund të di se sa raste mund të dalin nga vetë një bombë, nuk mund të di se sa raste mund të dalin nga dokumentet që do t'i hulumtoj. Shtu që është mëkat ne t'i vendosim në korniza kohore akt pa dit ose rastet që do t'i procesoj vetë prokuroria speciale. Mirë po, para kushtet janë kryuar që të zbehet legitimiteti ose të zbehet, si thon, ndikimi i prokurore speciale për shkak të zgjedhjeve që do ndodhin në 24. Meqense në qofse si kush edhe ta fitoj pushtetin, domethën do të zbehet, si thon, ndikimi i prokurore speciale, meqense njerëzit të cilët e kanë krijuar sistemin politik ata e kanë kuptuar, po ashtu i kanë kuptuar edhe mangësitë se si mund të ndikojnë për shembull në listat e zgjedhore. Për cilët po ashtu nuk mund të flitet se mund të rregullohen shumë shpejt në një afat kohor prej një muaj, dy muaj, tre muaj. Është për mua është gati e pamundur që të mundet dikush sot të dalën më tregoj se do të pastroj lista zgjedhore para 24 prillit. Është definitivisht është diçka e pamundur. Sigur, jo vetëm të zbulojnë në teknologji, pa atë që e mendojnë me regjistrimin elektronik, ose të shkojnë derë në derë te votuesi, po sigur pale edhe qartë të zbulojnë
si diçka që mund të ndihmoj në këtë sistem, nuk mund të zgjidhet për afat të shkurtër, nuk sepse kërkon kohë, kërkon që ju ata lista ti verifikoni një nga një, kërkon interakcion mes ministrive ose dikastereve të ndryshme, për shembull ministria e punëve të mbrojtshme të bashkunoj me ministrinë e financave, po ashtu për shembull agjencioni për punësim, të gjithë institucionet të cilët kanë të dhëna. Këtu nuk janë krijuar para kushtet për komunikim mes interinstitucional, mes institucioneve. Kështu që realisht të gjithë provizionet, të gjithë gjërat që janë vendosur në negociata, mund t'i shohim se kanë karakter, duhet me të drejtë t'i shohim si karakter me karakter të përkohshëm, me qenë se vetë ne duhet të mendojmë për diçka më afatgjate dhe të gjejmë mënyra kreative se si ti zgjedhim më tutje dhe mos krijojmë para kushte që krimi dhe korrupsioni të lulzojë më tutje. Megjithatë, rastet të cilët janë të një rëndësie të veçantë për opinionin shqiptar, sigurisht që zonja Janeva duhet t'i trajtojë në afatin e caktuar, sepse pas afatit ato mon nuk do të jenë të vlefshme si dëshmi, zoti Zyberi. Është fakt kjo që thot Ilveri se marrveshja gjyqësor 15 korrikut imponon zgjidhje që janë jashtë sistemit juridik dhe politik të Maqedonisë dhe ata janë me karakter përkohshëm. Sepse të futni në ministritë të caktuara edhe nga një zëvendësministër. Me drejtë për veto. Pastaj kur t'jashtoni edhe të drejtën e vetos atij, ajo është sistem i cili nuk e njeh kushtetutë e Republikës Maqedonisë. Të krijoni prokurori tjetër pandam prokurorisë ekzistuese, po ashtu është jashta sistemit juridik. Dhe ajo është inkorporuar në sistemin juridik, po jo, është inkorporuar, po kushtetuta e Maqedonisë një prokurori, nuk një fedhe një prokurori. Dubioze. Po, pra këto janë zgjidhje të cilat vërtet janë përkohshme, të cilat i ka imponuar kriza politike dhe të cilat supozohet se do të tejkalohen me mbajtjen e zgjedhjeve dhe stabilizimin e institucioneve. Unë thashë në fillim se kemi një kornizë ligjore, e cila është momentale dhe konceptuale. Nga gjitha këto çështje të cilat janë imponuar, e vetmja që mbetet dhe supozohet se duhet të ruhet në sistemin juridik të Republikës Maqedonisë, është dhënja e dorëheqjes së qeverisë 3 muaj para zgjedhjeve të cilat do të mbahen çdo herë. Do të thotë kryeministri i arshëm, kushdo që do të jetë, do duhet që 33 muaj para zgjedhjeve të arshme të jep dorëheqje dhe të formohet qeveri teknike. Gjitha këto çështje tjera janë me afat përkohshëm. Merreni prokurorin speciale. Afati i ekzistimit të këtij institucioni është 4 vjeçar. Ndërsa koha e ngritjes procedurës, procesuimit të lëndëve të para është 6 muaj. Do të thotë nga dita e themelimit të këtij institucioni 6 muaj mbas kësa duhet të del dhe të thot se unë kam lënë të formuar juridikisht dhe ja dorëzoj gjykatës, ose hek dorë nga zhvillimi i hetimeve sepse nuk kam gjetë elementet të mjaftueshme të cilët më sigurojnë mu një akt padi penale. Dhe tash të lidhem në këtë që përmendët ju. Shqiptarët po ashtu janë shumë të interesuar se si do të funksionojë kjo institucion. Sepse në përgjimet e publikuara nga lideri opozitës, aty janë të tanguar edhe proceset për të cilat flasim ne sot. Sopoti, rasti Sopotit, ndëgjohen atje përgjimet mes Mjallkovit dhe persona të tjerë, përmendet rasti i Monstrës e tjerë e tjerë. Dhe kjo i jep të drejtë e bën lënd shqirtimi në prokurorinë speciale, sepse atje do të thotë lami e hulumtimit të saj dhe hetimit janë vetëm lëndët të cilat janë të lidhura me përgjimet. Dhe këto pra do të jenë objekt i hulumtimit dhe hetimit dhe prokuroria speciale do të duhet të deklarohet. Dhe këtu opinioni shqiptar me shumë kureshtje do të përcjell këto çështje, të shohim se çfarë përmbajnë ato përgjime, sa ka elemente për të vërtetuar tezat e mbrojtësve të palëve të dëmtuara,
se bëhet fjalë për raste të montuara etj. Apo do të dëshmojnë vendimet e gjyqësorit. Por gjithsesi se prokuroria speciale do të merret me këtë çështje dhe do të i bëhet një revizion proceseve të cilat i përmendët ju aktualisht. Qoftë përmes procesimit tyre në gjykatë, qoftë përmes konfirmimit të vendimeve aktuale. Dhe mendoni ju se edhe pse kjo është një marrëveshje le të themi konsensuale, me konsensus dhe është momentale për të kaluar krizën, sa në fakt shqiptarët kanë përfituar nga kjo marrëveshje? Zotë jemi një si opinionist. Po dhe duhe i të thuat se shqiptarët imi presin gjithsesi. Atëherë kur ne vetë nuk mundemi të kontestojmë diçka, atëherë gjitha këto kontestime që vinë prej forcave themi opozitare, demokratike, si që është tani rastit me LSTM-n, me Zaevin, i cili ka bërë një punë të madhe për mendimin tim, në demaskimin e një pushteti cili brenda funksionimit vetë pra ka përdor afera, ka kesh përdor, ma mirë me thanë, pushtetin, në aspektin financiar dhe në aspektin edhe proceseve për cilat ne po flasim. Ne prej fillimit e kemi thanë dhe nuk kemi zvullu asgjë, ma dje prej rast sopotit e të kjoj fundit tani i Kumanovës, se këto gjitha janë në rastet cilat çdo pushtet i ka përdor për të me një anë për të instrumentalizu shqiptarët, në anën tjetër për të forcuje gjatësinë e një pushtetit caktuar, dhe fatkesia jonë ka qenë që ne nuk kemi qenë fuqishëm, edhe si opinion publik, edhe si subjekt politik dhe si faktor politik, që t'i parandalojmë këto afera, këto raste, dhe kjo dëshmon rasti fundit i Kumanovës. Për shembull, nëse fillojmë prej neve çdo vit e çdo pranverë na ndodhin e çdo vjesht, si më thon se ajo ndodhi Brodeci ka ndodhur dimnin duket. Vjesht. Kemi Sopotin, kemi Mostën, kemi Kumanovën, kemi gjitha këto. Pra me këtë dua të them që ne duhet t'i mirëpresim, por shof deri më tani me drejt shqiptarët kanë prit nga Zoran Zaev që ai të jetë më këmbgulës dhe të mos jetë selektiv. Por fatkesisht ai në rastin, sidomos në rastin e Mosës, sikur dashti të mos jetë deri në fund, a deshti ta kursej dikend apo dashti të krijoj një paradigmë tjetër për pushtetet e ashme, për mandatet e ashme në BDI, por tani është rasti pra, rasti që prokuroria speciale ti merë këto dhe në mënyrë shumë profesionale, asë qësh po thotë dhe në seri, që të i procesoj këto raste, edhe pse po pajtohemi që koha po shkillet, afatet po shkillet, por me gjithate, nëse ekziston një vullnet politik i përgjithshëm, se ne nuk duhet të harrojmë rastin e Kroacisë për shembull, apo të edhe të Bosnjës, edhe të Serbisë tash së fundit, që atje s'ka pas prokurori speciale. Por atje janë arrestu, madje edhe presidentet e shteteve. Vetëm që ndërpres këtu. Pra Zoran Zaevi don të bëj atë të amposhti mitin e gruevizmit të pamposhturi deri më tani, apo thjesht të vendos me të vërtet sistem funksional, ligjor dhe juridik në vend? Po mendoj se edhe njën edhe tjetra, sepse duke mbosh gruevizmin, ti vendosë sistemin juridik. Se sinonimi i sistemi që rëditur në vend ishte gruevizmi, pra ai mirë e ka mendu këte, por tani do duhej, dhe unë mendoj se që e tha në seri me drejt se përfundon misioni partive politike. Tani fillojnë edhe madje edhe vetë kjo prokuroria Janeva e ka thënë që nuk duhet shumë të mediatizohet, të problematizohet shumë çështja e prokurorisë speciale. Ajo duhet lihet tani të punoj, edhe ne mediat nuk duhet shumë të merremi, për arsye se mund të
të ndikojnë paka shumë në punën e tyre, në pavarësinë e tyre, po në vendimet e tyre, prandaj ata duhet jenë dhe presioni i publiku duhet jetë ma shumë të partit politike që ato të mos bëjnë presion të matutje. Pra kjo është aja që unë mendej. Kemi edhe shumë pak minuta deri në fund të këti debati. Zoti Zyberi, me që zjedhjet po afrohen në datën 24 prill, disa herë nga lideri i BDI-së, zoti Ali Ahmeti, kemi ndëgjuar që nuk ka nevoj për shumë parti politike të cilët duhet të garojnë. Dhe tani, kur në skenën politike, kemi atë shumë parti, le themi, shqiptare. A duhet të punohet në drejtim të asaj që duhet të bëhen bloqe, shembull, koalicionime parazgjedhore, për mos të përçarë vota shqiptare? Çfarë mendoni ju në këtë drejtim? Në parim shumë e mbështes mendimin që elektorati shqiptar nuk duhet të segmentizohet, nuk duhet të parcializohet, sepse relativizohet fuqia politike, pesha reale. Por kjo nuk duhet të shkojë deri në ekstrem që ti inhiboj idet, iniciativat, subjektet e caktuara, sepse do të na kthente në një model të njëmendësisë dhe kjo do të ishte pastaj kundërefektshme. Por jam i thar padyshim i një strumbullari të krijuar mes dipoleve në arenën politike shqiptare, që fatkesisht deri tani nuk ka ekzistuar sepse shqiptarët kanë pas mungesë reale për një opozitë të denjë ndaj pushtetit të pakontestueshëm të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe prandaj mendoj se është shumë e dobishme që subjektet politike të bashkëpunojnë dhe shqiptarët mundësisht të dalin me dy pole, me dy koalicione të mundshme në mënyrë që mos lejohet që të segmentizohet dhe relativizohet pesha specifike politike e faktorit shqiptar. Dhe dy fjalë nëse kam kohë, them se nga ky kontest që është hap, nga kjo marrëveshje fitoj shqiptarët pa dyshim, sepse të kesh gjyqësor të pamvarun, të depolitizuar dhe të mos ngarkuar politikisht është vlerë të cilën shqiptarët e kanë kërkuar permanent, sepse shqiptarët kanë qenë viktima të proceseve të montuara politike gjithësore. Të kesh media të lira dhe të pandikuara nga politika është vlerë, po ashtu shumë e dobishme dhe shumë e nevojshme për shqiptarët. Të ketë lista zgjedhore që nuk do të keq përdoren nga pushteti dhe në rend par nga partitë politike maqedonase, viktime së cilave kanë qenë permanent partitë politike shqiptare, edhe përfshi edhe proceset e fundit ku BDI-a nxori në shesh keq përdorimin e atyre letër njoftimeve në për ambasadat e Maqedonisë dhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Pra, janë këto vlerat të cilat në supozimin se do të valorizohet, do të implementohet, janë vlera të dobishme për shqiptarët dhe në rënd par zbardhjen e këtyre proceseve të montuara për të cilat opinioni shqiptar ka bindje të thellë se nuk janë aktor të veprave për të cilat ngarkohen dhe për të cilat dërgjen në përburgje njerëzit. Sotia Zemi, minutat e fundit. Sa i përket pluralizmit politik të shqiptarët, unë e kam thënë edhe në përdot shkrimet mija se Maqedoni fatkesisht është abuzu me pluralizmin politik për arsye se pikëspari ne do duhet dim se çka ne kuptojmë pluralizëm. Ne kemi pluralizëm politik, por do duhet jetë një pluralizëm i cili reflekton pak a shumë interesat madhore politike dhe jo kapricioze të partive, cilët segmentohen nga një parti në tjetën dhe pastaj në zgjedhjet e fundit nëse marrim për shembull janë minimum 5 deputet që kemi humbur. Unë pajtohem plotësisht me Naserin se ne duhet kemi vërtet, duhet jemi kundër atyre që mendojnë se shumë partite e dëmtojnë mendimin. Por në praktik, ato e kanë dëmtu forcen politike dhe e ka do më thënë, e ka dëpsu vullnetin politik dhe elektoral të shqiptarve. Prandaj, unë jam për atë që të krijohen bloqe,
madje edhe për hir të asaj se ne fatkeqësisht ne do duhet ta themi edhe publikisht se ne nuk kemi pas opozitë të Mirëfillit deri më tani sepse ajo opozitë ka qenë gjys me një kam ka qenë në pushtet, me një kam ka qenë në jashtë dhe ajo ka kriju po edhe e ka stërkeq do të thosha unë stilin e të bërit opozitë. Prandaj këto partitë opozitare që janë është mirë që të bëhen bashkë dhe të krijojnë një konkurrencë reale me partitë në pushtet që është. Zoti Hani, minutat e fundit. Minutat e fundit do të kisha dashur për të them vetëm se mbaj qëndrim tjetër nga bashkëbiseduesit e mi, besoj se demokracia shqiptare ka nevojë për mendime të reja, mendime nga rinia kryesisht dhe këta, si që pamë gjërëmë demokracinë dhe deri tanishme në këtë periudhë tranzicioni, nuk ndodhen brenda në parti, nuk ndodhe asni reform brenda në parti, të gjithë reforma që ndodhen në parti, ndodhen jashtë partive politike. Për qarja, për mua, nuk nënkupton se upim ne si shqiptarë. Vetë teza e parashtruar ashtu etnocentrike, do të na qojë në një kurth në të cilin ne të gjithë gjindemi më se 25 vite të tranzicionit. 25 vite ne na shitet etnocentrizmi, patriotizmi i rrejshëm, nacionalizmi i rrejshëm. Ne më duhet të ndalemi duke shitur këtë patriotizm, këtë nacionalizm, duhet të ndalur urgent dhe duhet lënë hapësirë për mendimet e reja, mendimet e lira, mendime interesante dhe kreative nga rinia të dalin në sipërfaqe. Nuk duhet parë si kërcënim dalja në sipërfaqe e mendimeve të reja. Kemi shembuj shumë interesant, jo vetëm në Ballkan, por në për gjithë botën. Po saqërisht do të kisha theksuar për shembullin e Kroacisë, ku kemi një parti shumë të vogël me mendim komplet ndryshe nga ato dy që i përmendët dy partitë kryesore, po është një moment shumë interesant ku është roli atyre, as do me thënë sa kanë moment ku ata thjesht mund të sillin vendime kryesore kyçe për ndryshimin e kakjes të demokracisë të Kroacisë. Kjo pritet dhe duhet të mirëpritet në Maqedoni. Jo të lihet vetëm të vazhdojmë me avazet tona si që kemi pasur më përpara. Gjithsesi se për zgjedhjet, mënyrën se si do dilet në garën zgjedhore, sidomos në bllokun politik shqiptar, ne do të bëjmë edhe emisione debative edhe në 2016-ën, me që ky është emisioni i fundit debativ për këtë vit. Le shpresojmë se 2016-a do jetë viti sukseseve për Maqedoninë për të dalë nga kjo krize thellë në të cilën gjendet, që gjërat të analizohen ndoshta më detajisht, sepse jo rastësisht populli sot se djalli mund të fshihet edhe mbas një detaji më të vogël dhe pastaj mund të shkakton probleme jashtëzakonisht të mëdha. Unë juve ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat dhe gjithashtu ju dëshiroj një vit të ardhshëm me plot suksese në punën tuaj dhe me shëndet para se gjithash. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Ky është emisioni i fundit pra debativ për këtë vit. Le të shpresojmë se 2016-a do jetë një vit i sukseseve dhe le ta mbajmë mend vitin 2015 si viti i aferave, i bombave politike dhe i marrëveshjeve. Dhar Zoti mos u përsërit më asnjëherë. Natën e mirë dhe miru pafshim deri në emisionet e radhës 2016-ën. Ju vazhdoni që ndroni edhe më tej me programet tona në vazhdim.